Amfiteatri i Durrësit mbetet një nga objektet muzeale më të vizituara në qytetin antik, kryesisht gjatë së verës. Si pasoj shtimit të numrit të vizitorve, amfiteatri është ndalesa e parë pas frekuentimit të plazhit. Mjafton të dalësh në një ditë të zakonshme pranë amfiteatrit për të parë numrin në rritje të vizitorve. Shtetas të huaj kryesisht, por nuk mungoj dhe vendasit, janë vizitorët e përditshëm. Shifra tregojnë se vizitorët janë dy fish më të shumë në numër, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo do të thotë se dhe të ardhurat nga shitja e biletave i arritur. Gjatë viti 2022, amfiteatri mësohet se ka pasur 5.543 vizitorë për periudhën janar-qershor, ndërsa për këtë periudhë të vitit, numri i vizitorëve mësohet se është rritur me 50%. E njëjta gjë vlen dhe për të ardhurat nga shitja e biletave. Vitin e kaluar mësohet se janë mbledhur 1 milion lekë të reja nga të ardhurat, kurse këtë vit janë mbledhur 2 milion lekë të ardhura për 6 mujorin e parë të vitit. Pritshmëritë janë që trendi në rritje i numrit të vizitorëve të vijojë edhe në 6 mujorin e 2 të vitit. Amfiteatri i Durrësit, më i madhi dhe më i rëndësishëm jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, është ndërtuar në shekullin e 2 të erës sonë gjatë sundimit të Perandori Trajan. Ai ka vlera të veçanta arkitekturore dhe artistike dhe mund të krahasohet me monumentet e kësaj periudhe të Pompei dhe të Kapës në Itali. Amfiteatri ka trajt elipsi me diametër 136 metra dhe lartësi rreth 20 metra. Shkallarja për shikuesit e veshur me pllaka të bardha merrte 16.000 deri në 20 persona, ndërsa në arenë zhvilloheshin luftimet e gladiatorëve.